amerikanët menduan që me Vučićin më mirë sa të zgjedhim rrugën e forcës, të zgjedhim rrugën e joshjes. T'ia shkëputim këtë Vučić Rusis. Dhe në të rast Ramës kjo flet rrugë juda Ramës kja tere. Që ti me Vučićin do pajtohesh, do bësh mik. Mos kujtoni se Rama ka ideal, Rama s'ka si ideal. Rama thjesht sot është një marionet e amerikanëve, nuk është gjeshëmtuar, janë aleat. Mirë Rama, po në Kosovë, çfarë kanë? Ta mbaroj arsye e dytë e Ramës. Arsye e dytë e Ramës është se duke i dhënë të drejtë absolute amerikanëve sot në Kosovë, në këtë mënyrë ai po ashtu justifikon edhe non gratën amerikanëve në Shqipëri. Nëse dalim që amerikanët e kanë gabuar në Kosovë, do të thotë që amerikanët gabojnë në Shqipëri. Kjo pra Ramë, kjo dy arsye të Ramës. Pra e para se kjo ndihmon Ramën të jetë mik me amerikanët në çdo lloj konteksti, dhe së dyti, po ashtu e ndihmon Ramën kjo të justifikoj drejtsinë e vendimit non grata të amerikanëve me Brishën, po ashtu amerikanët kanë të drejtë ku në Kosovë kërkojnë që të jetë asociacioni. Vim në Kosovë. Në Kosovë ka një luftë politike fare të pastër. Çfarë mundsi ti të jesh sot në Kosovë, ti je politikan në opozitë? Çfarë mundsi e ke ti ta rrezosh Albin Kurtin, ku nuk është as i korruptuar, kur nuk është i akuzuar se vjen zgjedhjet, kur s'ka as provë se ka mund këtë ide të majta, mund të thënë marksiste, nuk ka asnjë çiban, më thonë se në biografi, ndryshe nga Rama. Pra, pika e dobët. Ndryshe nga leadershipi në rajon, po thuaj. Po sigurisht, me marrë me Shqipërinë. Pra, e vetëm pika e dobët sot e Vučićit, e fal, e Kurtit, është kjo, është pikërisht prishja me ndërkombëtarët, është normale, është luftë politike. Në këtë shteg futet e gjithë klasa politikë kosovare.